Pse? Pse nuk pin? A, biro, biro. Pula, pse nuk pi ujtë nxehtë? Po. Dush me shku me pyt, me shku me pyt. Jo, pra kina pyt na, na ka dhënë përgjigjen, po. A shumë se a pe di qytetar? Me pula nuk mirrem. Seriozisht? A thash as nuk i ha, as nuk ja di jetën e tyre. Ti që i ha. Ja ke gjujt këti. Po. Veç kashikat e saj i ha. A, Zoti ju rujt. E inshallah. S'ka më në zot. E kam zot Gjergj Kastriotin. Të më djeta. Kush jeni jo? Unë jam Teodori. Nga je? Nga këtu jam. S'duk është je nga këtu, po duk është je nga Nga? Nga pjesa e shqiptarëve të Shqipërisë. Njëra, krejt është Shqipëri, krejt është Shqipëri. Edhe duket si shkodran mu kanë, në tekstin tanë. Krejt jem Shqipëri na. Jo, krejt jem Shqipëri. Ashtu pra. Vërtet është, është, në por tash pjesa tjetër, do më thonë sepse nuk po më thonë unë Kosovë Shqipëri, po tham pjesa tjetër e shqiptarëve. Do më thonë, Ashtu po. Me pjesë mujna mi nda. Jo, unë nga këtu, nga këtu. Okej. S'jam nga Shkodra. E shokyt? Milaim Makolli i Prishtinës. I Prishtinës. Le rri në Prishtinë. Seriozisht, e kam një pyetje, shumë, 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 shumë funny. Si të muj me të kuptu? Jo, të e kupton shumë thjesht. A, se di, jo, A i hani pulat? Këtë po? Këtë nuk Ja, e bre, di. jenë hangër deri para 50 vjetë, mos ha. Mos ha, da, këtë po, vëlla, këtë vëlla ti zhbin. Nga, pyetja jeme sot është kjo, pula, pse nuk pi ujë të nxehtë? Pula, pse nuk pi ujë të nxehtë? Po. Dush me shku me pyt, me shku me pyt. Jo, pra kina pyt na, na ka dhënë përgjigjen, po. A shumë se a pe di qytetar? Me pula nuk mirrem. Seriozisht? A thash as nuk i ha, as nuk ja di jetën e tyre. Okej, ti që i ha. Ja ke gjujt këti. Po. Veç kashikat e saj i ha. A, po bash te Kam nevojë për mish, e, mish kemi mjaft. O vërtet. Fruta, pemë. Pse nuk pi ujë të ngrohtë? Ose ujë të nxehtë? Pse është e ndishme, pse? E ndishme, po, pse? Pse nuk pin, a, biro, biro. E di sa e thjeshtë është ajo. Hajde, hajde, tregona. Menu edhe pak, unë e di që ti e din. Ja, ja. O, valla e di që e Pse din. nuk pi ujë nxehtë? Menu edhe një herë. Ky tërë ditën veç mendon çka ju shi. E dim Na se s'pin. knaqi, na knaqi, i Sepse mrekullueshëm. ti bëj ke votë zive. Atë ka shku mendja? Jo ma si hana ato, si një As jetën e votë si tyre. hana? Ja, ma çfarë? Jo, ma. Seriozisht? Jo. E të kikeres ka vaj ha? As ato jo. Ky këtu që kesh kështu, ky merr aty sa i merr ti, kesh 1000 franga. 1500 besa. Çfarë të marrni më veç disponon, disponon. Qys, I disponon. Pozitiviteti jem, që i jep dikujna pozitivitet, nuk paguhet as me miliarda euro. A jo, Sepse të buzqesh mena në një sheshi, ku është i stërmbushur me njerëz I veçantë. të pa buzqeshur, është mrekulli. Jo më këtu si cili po shoh duke qeshur. A më ka po më shohin mu? Ah, okej. Se po të njoh kanë ti. Me çka mirë është e? Unë mirem me sport, Aktor, me sport, seriozisht? po pra, me lexim kështu. E shumë Unë tjera. tash piktor, ku ti pash rruzat këto? Ah, ja, piktori si ban rruzat, piktori ban atë bllokun me Ja, Pa. piktor, Ja, po nësh ja. mu kanë gjithëqysh, Jo, muj me kon, dashta jam. aktor, e po Pa. nësh mu nësh mu kanë. Artista Na si dit, jeni, unë e kesh ta knu kangën, prej një shpati të ti shova, syt kur ti Si pash. konga po knajsha? Po, rruzat në fyr. Ja, këto janë bo para E çfarë e këto një jo Nësi. tash ti? Y, din ti këto, i din Jo se ti. të reja ti ben pe di, unë e Ej. kom e taloj mes jetës. I ke mësu pe i tjerve, i ke mësu. Os më na kallzojnë. Je, qysh të A më na kallzojnë? kallzon ti një afro tre. Po qysh të kallzojnë, jo, të kallzojnë. Po ti apo na tregon një tre. S'kam kohë tash. Seriozisht? Ja, nuk kam kohë. Veç që nala pak më të Ki qysh, ko? më të qiqu sa po qeshti. Se të këm pa kështu një, dy, tre herë në video, e kur të pash tash, shivaj që qesh çdo herë. Shumë mirë. A o mirë me kesh? Mirë është. Pozitive. Shëndet është, po. E vërtet, e Zoti ju rujt, e inshallah. S'ka më në zot. E kam zot Gjergj Kastriotin. A kuptove? Pas nesër, nesër. Ja nesër, ne që Nesër, nesër, nesër të kërkoj Unë e kam falje. zot gjithë Kastriotin, sot e nesër e çdo herë. Ja, që Kastriotin e kena legjendar krejt Shqiptaria. A, zoti është vetëm i kështë Jo, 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 nuk është bash ashtu si po e thuni ju, krejt Shqiptaria. S'po Pse? tregohen me vepra, s'po tregohen shko pyti. Valla, ka e kom pyet sot edhe që një javë ditë krejt të më thojnë, e, Ti pi javë më shef pak. Vallahi ja, pasha zoti, shka ta thush? Çka është ajo vallahi? Shka ta thush ti? Çka është ajo vallahi? A, Hajde. Se vallahi. din, këti veç me Jo, kesh, jo, me jo, sqaru. që, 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 që sqaroj. Sqaro. A, Vallahi është, sikur më thonë, a, të lutem, se po du Po më ta shqip marone, shqip po flas, po flas në gjuhë tjera. Cë Ata shpejt s'po kuptoj. ti? Unë katolike. Katolike. Po. Ah, Ah, dhe tash- që reshe më klla budës betoj Ju, ju, ju tërheq fytyra tash, s'po qesh mo, Jo, çka u jo, bo? keshi, unë edhe, ja. Ma si po të kallzoj unë. Ja, Aha. ja, e kujto, Aha. po çka ka lidhje? Sqaron. Ti beson, edhe ato besojnë Zot. Edhe edhe prifti Po, beson Zot. Sigurisht, unë s'po them, mamo, pse të tërheq fytyra më njerë? Jo, Më tërheq Fytyrë fytyra, serioze, kur më thave, tap. S'është Zoti, thash la ilaha illallah. Ja, i thash unë, i thash unë, në fillim po ti Po pak ka të njerëz tërheq. marrë vesh. Ja, ti kustakona bosh, pe din çka? Po, gam, a tham diçka. Po ta them shumë seriozisht. Fal, Tu je shlirë. Çdo person jo në shlirë, çdo person i ka përcaktimin e tij fetar, është individual. Ti mundesh mos me besu, ky mundet me besu, unë e muj me besu. Po s'po bojmë individual të nas s'po ka fort. A kuptove? Pse? E po pse, pse, shko pyti ata. Vota është e shenjtë, është individuale, edhe përcaktimi fetar është individual. Po po bëhet edhe kolektiv. Ja, po në varët kolektiv bëhet për Bajram, Nuk i di unë si kuptoj këtu. ose për Këshëndjella. Hajde, hajde. Kaloni bukur, Ja, respekt. zemra, Kalo mirë, ju rujt zoti, ju rre mos del nesër flokët e lakta, e juve që dashur miq, rreni me neve sepse pozitiviteti është mbi të gjitha. Buzqesh sot që nesër të na i kthet jeta me buzqeshje. Andaj dhe buzqeshmi së bashku, Me buzqesh. normal. Në një moment nuk buzqeshe. Ju pafshim. Ajo të Ajo tregon ke shumë. Koha e Ajo të tregon publicitetit.